أبو سلمة بن عبد الرحمن رضي الله عنه تشنيرنا تابعينة أي ترغونسة إكاباس شوك إكاباس ميك أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أبو سعيدي تشنيرنا شوكة محمد صلى الله عليه وسلم صوت ذي ديت يثام أبو سعيد رضي الله عنه e atë dalim në fermën e palmave. Dalin, edhe i thot, a këtë gjuar diçka? Nga i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem bi caktimin e natës së kadrit, Ebu Saidi radhiyallahu anhu vazhdon tregimin. اعتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشر الأول من رمضان ثوت ني هم ني اعتكاف بشق محمد صلى الله عليه وسلم نذيت ديتة بارة رمضان قال فاتاه جبريل فقال إن الذي تطلب أمامك Thot për Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, i vjen Gjibrili dhe i thot, ajo që ti po kërkon, është për para. E ke për para. Kale, fa'atakafna l'ashra l'awsata. Thot dhe kështu, ne hym në i'tikaf dhe 10 ditët e mesit Ramazanit. Kale, فاتاه جبريل فقال إن الذي تطلب أمامك إذن سرش جبريل عليه الصلاة والسلام ذي ثوت أيوش فوكركون مش ببارة قال فقام النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا صبيحة 20 محمد عليه الصلاة والسلام توهت سلي جروس ناقيم أديت سنزت edhe thot men kane i teke fe maje fel jërgjë fe inni rajtu lejlet el kadri fe nesituha o inneha fil ashri el awakhiri fil witr o inni rajtu enni esgjudu ala tinin wa ma Muhammed a.s. tha Kush ka qenë në i'tikaf me mu, letë kthehet. I'tikaf është qëndrimi në xhami, ngujimi në xhami. Tha, kush ka qenë me mu në i'tikaf, letë kthehet. Sepse unë e kam parë natën e kadrit, por e harrova, tha. Por ajo është në 10 netët e fundit Ramazanit, në netët tek të 10 netëve të fundit Ramazanit. Dhe unë, tha Muhammed a.s. kam parë në andër, se kam për të bërë sejde në balë dhe në ujë. Të më thënë, në ratë natë, dëbëj, në mëngjezin, agimin asaj natë, dëbëj sejde në balë dhe në ujë. Thote Abu Saidi radhiyallahu anhu, kale, ma dëkhalna li i'tikaf, thot hym në i'tikaf. فاعتكفنا قال وما نرى في السماء شيئا قال فجاءت قزعة فمطرت قال وكان سقف مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم من جريد النخل ثوت نوك وريه نشيل أسنيري وين يتصوب ريه وفرها بريت filloj të bindë të shi. Tavoni që atia e Gjamis Muhammed a.s. ishe me dega palme. Edhe dhe përton të uj. Kale, o le kad rëjtu Rasul Allah s.a.s. jes gjudu ale l'ma i vatin të sdika rëja o dhalike ليلة إحدى صبيحة إحدى وعشرين من رمضان
Thot Ebu Saidi radhiyallahu anhu, e kam parë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam kur bëri sejdë në bal dhe në ujë në agimin e ditës 21 të Ramazanit. Që qënë nata 21 dhe në agimin e kësaj nate, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ka bërë sejdë në bal dhe në ujë në përputhje me andrën që kishe parë dhe që jo kishe të reguar shokve të ti. Ky është hadith i saktë, ka sjellë Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Të ky hadith dalin shumë sime. Tabiinët interesoheshin të mësonin fejnë nga shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Salem ibn Abdurrahman është njëri nga kurrat, një nga hafuzat, kënduesit e Kuranit që, do të thënë për shembull, qiraeti që kemi në Hafs an Asim ibn Abi Najud al-Kufi, nga Abu Salamah ibn Abdurrahman, nga Abdullah ibn Mas'ud ose nga Ali ibn Abi Talib etj. Pra, ky është një nga qurrat. Ka transmetuar edhe hadithe. Interesoheshin të takoheshin me shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të mësonin fen prej tyre. Kjo e nxit njëri muslimanit kërkoj dituri, shoqërohet me njerëzit e dijes, dhe t'i pyesë ata për çështjet e fesë. E dyta, Ebu Selemet e Ibn Abdurrahman ishe interesuar për ibadetin. Shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk pyesin thjesht për të mësuar, po pyesin për të zbatuar. Pyetjet e tyre ishin me zbatu, me bo i badet, me bo punë të mirë, me largu nga të këqija. Pyesnin për çfarë bën të dobi. Pyesnin për ta vënë zbatim diturinë. Jo me pyet thjesht, domethënë për karshillok, ose me pyet për të kundërshtu, ose me pyet njeriu pa pas ndërmend me zbatu diturinë. Shokët e profetit pyesnin për ibadetin. Pyesnin për ibadetet e mira, për ibadetet që kishin shpërblim të madh. Edhe prandaj interesoheshin për natën e kadrit. Hadithet tregon dhe interesimin për natën e kadrit. Sahabët interesoheshin, edhe tabiinët shkonin dhe pyesin sahabët kur është nata e kadrit, kur më kërku natën e kadrit. Prandaj dhe ky Ebu Seleme ibn Abdurrahman ka shku dhe është shoqëruar me Ebu Said al-Khudri dhe e ka pyet. Hadithi të regoni interesimin e matë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve ti për të kërkuar natën e katrit. Kanë hynë fillim të Ramazanit, se kanë menduar se nata e katrit ishen fillim të Ramazanit. Pastaj në mes, duke menduar se nata e katrit ishen mes. Pastaj nga fundi, 10 netët e fundit, 10 ditët dhe 10 netët e fundit. Në fakt, nata e katrit është në 10 ditët dhe 10 netët e fundit të Ramazanit. Dhe është e pëlqyeshme me hyrje në i'tikaf, e sunet, është e pëlqyeshme me hyrje në i'tikaf në 10 netët ose 10 ditët e fundit të Ramazanit. Se njëra nga 10 netët e fundit të Ramazanit është nata e kadrit. Hadithi tregon se mundësia më e madhe është që nata e kadrit të jetë në netët tek. Ajo është në 10 netët e fundit të Ramazanit. E ka caktuar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. 10, por është në një nga netët tek të 10 netëve të fundit të Ramazanit. Po pse është lënë në fshehtë dhe nuk është e prerë? Se ky hadith tregon se ka qenë në natën e 21. Ka hadith tjerë që tregojnë se është nata e 23. Ka hadith që është nata e 24. Ka hadith që është nata e 25 ose 27 ose 29. Hadithi Ubej ibn Ka'bi tregon se është nata e 27. Atëherë nuk është caktuar prerë. Ka mundësi të madhe tjetë nata 27, por ka mundësi tjetë nata 21, 23, 25, 27, ma tjetë mund tjetë të ndonjëherë natë qiftë, si nata 24. Atëhere, pse është lënë e fshehtë, kanë thënë dijetarët, që muslimonët ta kërkojnë, bëjnë shumë i badetë. Se nëse do t'ishe e caktuar, të bëni ibadetet në atë natë dhe nuk do bëni shumë ibadet në netë të tjera. Duke qenë e pacaktuar për erazi, muslimonët do bëni ibadet në gjithë netët e fundit të Ramazanit, duke kërkuar natën e kadrit.
Hëndrat që shohin pejgamberët janë hak, janë të vërteta. Muhamedi alayhissalam pa një ëndër, u tregoi shokëve të tij dhe u realizua ëndra siç e kishte pa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pa kaluar shumë kohë, një ditë dhe një natë, kaloi edhe u pa ëndra, u realizua ëndra që kishte pa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi tregon se nata e katërt mund të jetë edhe natë me shi. Ajo mund të jetë natë me hënë, siç tregon një hadith tjetër. Është nga shenjat që tjetë me natë me hënë, të ndryqme, por mund tjetë dhe natë me shi. Si që ka ndodhur, si që përmendet në këtë hadith Muhammedit, sallallahu aleyhi wa sallam. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala, që t'i veti dërbishme të që e gjua, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu ju shpërblehme të mirahu.